trajtoj të tjerët, ashtu si çdo doje që të tjerët të të trajtojnë ty. Totalisht e gabuar. Totalisht mendim i gabuar. Pse? Sepse njerëzit kanë personalitetin e tyre, edhe ti duhet t'i trajtosh si mbas personalitetit që ata kanë. Në që se ata janë të ndrojtur, edhe ti je i hedhur, je i zigojnë, je i hedhur, atëre nuk është mënyra më e mirë për t'i trajtuar njerëzit, sepse ata nuk janë si ty. Ti je me personalitetin, me mendimet e tua, me idet e tua, edhe nuk mund presësh që të gjithë të tjerët të kenë të njëjtin reagim si ty, apo të mendojnë njësoj si ty, apo të kenë të njëjtin personalitet si ty. Nëse ti mendon që kjo është diçka që të ka penguar, dhe po ndryshon diçka, ta këshilloj shumë që ta përdorësh në 2-3 marrëdhënie, ta testosh njëherë, se mbase të funksionon, mbase jo, dhe nëse vërtet ty të funksionon, atëherë më shkruaj në WhatsApp edhe thuj, hej, shikoj mirë, kjo video, kjo mësimi që bëre, apo kjo lloj strategjie që ndoqja, apo kjo lloj teknike në komunikim që ndoqja me tjerët më funksionoi. Më shkruaj në WhatsApp në numrin që ke më poshtë të shkruar në më poshtë dhe dua që ti të festosh suksesin tënd të parë. Ti ndryshon një teknik dhe pastaj ti e feston atë duke e manifestuar, pra duke e treguar tjerëve që i shikoj, unë bëra këtë gjë dhe më funksionoi. Të pres të më shkruash në WhatsApp. Nëse kjo teknik të pëlqeu dhe mendon që ta përdorësh të teknik komunikimi në marrëdhëniet që ti ke me të tjerët dhe vërtet kjo teknik ty të ndihmoi që të përmirësosh diçka në jetën tënde, të pres të më shkruash në WhatsApp edhe të më thuash që hej Ermi, shikoj, unë provova këtë dhe më funksionoi. Kjo për efekt të radh parë për të tjerët, të cilët të marrin shembullin tënd, mund të komentosh më poshtë ose mund të më shkruash direkt në WhatsApp, por të tjerët të marrin mësim nga ty që ti e përdore dhe ti kontribove tek të tjerët në mënyrë që të përmirësojnë komunikimin, por nga ana tjetër, kjo do të ishte edhe një feedback për mua në mënyrë që unë të kuptoj që këto që po them janë gjëra që funksionojnë edhe që janë gjëra që janë të vërteta. Okej? Okay? Të pres të më shkruash në WhatsApp në numrin i cili është i shkruar më poshtë ose mund të thjesht komentosh më poshtë. Të përshëndes.